Përshëndetje miq të dashur, uroj që të keni kaluar një javë sa më të mirë. Jemi takuar sërish bashkë në një tjetër emision me të tjera aventura e gjëra të reja për të mësuar. Më lejoni t'ju pyes pak, kur unë them fjalën gropa e Luanit, cila nga historitë e Biblës ju vjen në mendje? Çfarë të jep ti guxim për të bërë gjën e duhur? Shumë kurioze jam të di edhe përgjigjen tënde, Gizmo. Mua më jep shumë guxim teknologjia e fundit. Ajo ka të bëjë me rinovimet më të fundit të sistemit tim të informacioneve të ndryshme. Nuk isha dyshim. Kemi pyetur edhe disa fëmijë. Shohim se si janë përgjigjur ata. Kur dëgjoj gropën e Luanit, më kujtohet historia e Danielit që lutej Perëndis 3 herë në ditë, ndërsa dhe disa këshilltarët e mbretit i vunë mbretit një dekret që kushdo që nuk i luteshe ati, dhe përfundonte në gropën e Luanit. Termi gropa e Luanit më kujton historinë e Danielit. Mua më kujton që duhet të kemi gjithmonë besim të Zotit, sepse ai do të kujdeset për ne gjithmonë. Gropa e Luanit më vjen në mendje historia e Danielit. Unë një ditë po lozja dhe qava pak vetën këtu dhe... Pas taj e vrava dhe u shkova me doktori, a imbre dy gjithë përra, por unë pas taj unë nuk qava fare. Historia që më vjen në mendje kur thua fjalën gropa e Luanit është historia e Danielit. Për shumë një shokun tim, po ata disa shok po e fyenin, edhe unë i thash mos e fyeni atë sa i ndihet shumë keq. Do të nisim një histori të re sot nga Superlibri. Kur unë ju përmend emrin Daniel, a ju vjen më njëherë në mendje historia e tij? Sa herë që përmendet emri Daniel, del përpara syve strofulla e Luanëve. Sa e frikshme. Po zgjedhja që ai bëri për të mos ju bindur mbretit. Danieli i tregoi se ai pavarësisht çdo gjëje do të zgjidhte të adhuronte Perëndin e vërtet. Edhe nëse kjo do t'i kushtonte shumë atij. Le të ndjekim tani videon që do të vendos përballë vuajtjet e Danielit me ato të Jezusit dhe mënyrën e mrekullueshme se si Perëndia e shpëton atë. E gjithë Bibla, nga Zanafilla deri te Zbulesa, na drejton tek i vetmi, i cili mund të ndryshoj botën. Biri i Perëndis, Jezusi. Udhëtoni me ne në kohë ku do të shohim shenjat që na drejtojnë tek jeta, vdekja dhe ringjallja e Jezus Krishtit. Përshëndetje, unë jam Gizmo. Ne kemi qenë duke parë historinë e Danielit. Danieli jetoi rreth 600 vjet përpara se Jezusi të vinte në jetë. Dhe sërish, historia e Danielit na drejton tek historia e kryqit. Për shembull, Danieli u arrestua, megjithse mendonte se nuk kishte bërë asgjë të gabuar. Njësoj si Jezusi, që u arrestua për akuza të rreme, të dy ishin të pafajshëm kundrejt ndonjë shkelje. Si Jezusi dhe Danieli o dënuan nga njerëz që nuk donin t'i dënonin ata. Danieli nga mbreti Dar, Perëndia yt, të cili ti shërben me kaq besnikëri, të shpëtoft. Jezusi nga Pons Pilati, unë jam i pafaj për gjakun e këtij të drejti. Mendojeni ju tani. Danieli u dënua me vdekje, duke u hedhur në gropën e Luanëve. Jezusi u ringjall pasi vdiq në kryq. Një gur i madh u vendos në hyrje të gropës së Luanëve dhe u vulos me vulën e mbretit për të siguruar se askush nuk do të hynte apo të dilte prej andej. Një gur i madh u vendos në hyrje të varrit të Jezusit dhe rojet qëndruan për të siguruar se askush nuk do të hynte apo të dilte prej andej. Prej fuqisë së Perëndis, Danieli ishte ende gjallë dhe doli nga gropa e Luanëve. Perëndia im dërgoi engjëllin e tij që ka mbyllur gojën e Luanëve. Ditën e tretë pasi vdiq në kryq, Jezusi u ngjall prej së vdekurish dhe doli nga varri. Mari, fuqia të dyja mrekullive bën që jo besimtarët që ishin me ta të shohin të vërtetën. Ky njeri me të vërtetë ishte biri i Perëndis. Ai është Perëndia i gjallë, që ekziston për jetë. Fuqia e tij dhe urtësia e tij nuk do të kenë kur fund. A i qliron njerëzit dhe i shpëton ata duke bërë vepra të mëdha.
Danieli u shpëtua nga luanët për të treguar lavdin dhe fuqinë e Perëndis. Sidoqoftë, Jezusi u lejua të vdiste për të treguar sakrificën dhe dashurinë e Perëndis për ne. Historia e Danielit na drejton pikërisht tek fuqia e madhe e Jezusit, ai që mposhti vdekjen, që kushdo që beson tek ai, të mund të jetojë përgjithmonë. E pam edhe njëherë tjetër fuqinë e Perëndis. Ajo nuk ka fund asnjëherë. Historia e Danielit ka shumë fakte interesante historike, rreth vendlindjes dhe fëmijërisë së tij. Ato që ndodhën në jetën e Danielit ishin profetizuar shumë kohë para se të ndodhnin. Në jetën e tij ka disa fakte inkurajuese që e bëjnë atë shumë të ngjashëm me ju sot. Po po, e vërtet kjo gjë. Do të kuptoni më shumë se pse po e them këtë gjë në video në vazhdim. Përshëndetje të gjithëve! Kjo nuk është e mirë! Mendoj se gjirot e mija dhe të shmëndur arritën shpejtësinë e pajisjes shtytëse, ndërkohë që unë merre me patinat, mësoni disa nga mënyrat më unike se si e përgatiti Perëndia Danielin për disa kthesa të paparashikueshme në jetën e tij. Skanimi informacionit filloi. Destinacioni, qyteti antik i Babilonis. Skanimi informacionit përfundoi. Përshëndetje, unë jam Joy. Ju falenderojmë që na keni ndjekur mua, Krisin dhe Gizmo në udhëtimin ton për të takuar Danielin. Ajo po që ishte aventurë vërtet. Ne kaluam aq shumë kohë duke vrapuar sa nuk pam asnjë pamje të bukur të qytetit të Babilonis. Është për të ardhur keq, sepse përgjat historisë Babilonia është njohur për bukurinë e saj. Megjithse isha shumë e zënë aventurën time për të parë Babilonin, sot ne mund të shohim disa pjesë të qytetit. Qyteti u braktis rreth 2000 vjet më parë, dhe arkeologët i zbuluan rënojat e Babilonis aty ku sot ndodhet Iraku. E dini se çfarë është arkeologjia? E vërtet, arkeologjia është shkenca që studion të shkuarën tonë duke gjetur dhe analizuar objekte nga një kohë tjetër në histori. Kjo është një zonë arkeologjike ku ndodhej qyteti i Babilonis. Këtu janë gjetur shumë thesare. E mbani mend kur Krisi dhe Gizmo ju të rrohoqën vëmendjen rojeve me qëllim që unë të futesha në pallat? Kjo ishte pikërisht në fund të rrugës nga porta e famshme Ishtar, dhe arkeologët e zbuluan atë. Porta është dërguar në një muze në Berlin. Shihni sa e bukur është tulla e lëmuar, blu e ndezur. Porta është 14 metra e lartë dhe 30.5 metra e gjerë. Shikojni këto figura madhështore të dragonëve dhe bizonëve. Bizonët janë ata që duken si dema. Imagjinoni se sa mbreslënse janë dukur këto kafsh kur ju pat portën. Rruga e kortezhit ishte një rrugë madhe që të drejtonte te porta Ishtar. Ajo rrethohej nga mure të bukur të bërë me tulla të lëmuara, por në vend të dragonëve dhe demave, muret ishin dekoruar me figura luanash. Luan, nuk i kisha shumë qejf ata. Danieli ishte vetëm një djalosh kur e larguan nga shtëpia e tij në Jud për të shërbyer në Babiloni. Babilonasit morën vetëm fëmijët e bukur dhe të zgjuar në Izrael. A e dini që Danieli ngjasonte shumë me ju? Para se ta merrni në rob, ai e njihte Perëndin. Që në fëmijëri Danieli e studionte Biblën, njësoj si e studioni ju sot. Dhe ajo që mësoi kur ishte i vogël, njësoj si ju po mësoni tani, i dha atij një urim dhe urtësim për ta kërkuar Perëndin. Në kohën më të vështirë në provë. Gjatë aventurës sonë, unë munda të njohë Darin. A i filloj të sundoj kur kiri i madhë pushtoj Babilonin. Për më shumë se 2000 vjetë, historianët kanë shkruar e thëmbretit kirë dhe sundimin e ti. Ekzistojnë dy zbulime shumë të rëndësishme nga arkeologët që ne nuk i dini më parë për mbretin kirë. Ky këtu, i quajtur cilindri i kirit, ka shkrime të gdhendurat e pjesa rrethore. Ky shkrim i lashtë, i quajtur kuneiform, është një dhënë e kirit nga vetë fjalët e tij. Ky artefakt i tjetër, i quajtur Kronikat e Nabonidusit, është gjithashtu i mbushur me shkrime. Ashtu si historia biblike, ky dhënë historike lidhet me mënyrën se si persianët e pushtuan qytetin e Babilonisë. Oh, kjo është diçka tjetër interesante. Në Bibël, Perëndia tha nëpërmjet profetit Isaia se bijtë e Judës do të merreshin në robër nga Babilonasit. Dhe Danieli ishte një bir i Judës.
Profeti Isaia tha gjithashtu se Kiri do të vinte në pushtet dhe do të përdore nga Perëndia për të çliruar bitë e Izraelit nga robëria babilonase. Por pjesa vërtet interesante është kjo. Isaia e shkroi këto fjalë për Kirin 200 vjet para se kjo të ndodhte. Perëndia e dinte të gjitha para se të ndodhnin. Perëndia e dinte që Babilonia do të pushtonte Judën, duke detyruar Danielin të dëbohej. Dhe shumë kohë para se Kiri të vinte në jetë, Perëndia tha se ky mbret do të pushtonte Babilonin. Ai e dinte që më pas Dari do të sundonte vendin, dhe që një ditë Dari dhe Danieli do të bëheshin miq, dhe që vetë Perëndia do ta shpëtonte Danielin nga luanët, pikërisht përpara mbretit. Po ashtu Perëndia e dinte se historianët dhe arkeologët do të vazhdonin ta tregonin këtë histori për mijëra vite që do të vinin. Fantastike apo jo? Në rregull, ha të shohim se çfarë mësuat sot. Historia e Danielit dhe gropës së luanëve ndodhi në A. Jeruzalem, B. Babiloni, C. Egjipt, apo D. Ur. Përgjigja e saktë është B. Në Babiloni. Cili mbret e nënshkroi urdhrin për ta hedhur Danielin në gropën e luanëve? A. Mbreti Nebukadnezar, B. Mbreti George, C. Mbreti Dar, apo D. Mbreti Luan. Dhe përgjigja e saktë është C. Mbreti Dar. Në cilin shteti gjetën arkeologët rënojat e Babilonisë antike? A. Irak, B. Egjipt, C. Angli, apo D. Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Përgjigja e saktë është A. Në Irak. Supervargu për sot është Psalmi 37:5. Vendose fatin tënd tek Zoti, ki besim tek ai dhe ai ka për të vepruar. Ha! E po këtu e mbyllim dhe për sot. Pyetja e vetme që mbetet është: a do të bëni ju gjën e duhur edhe kur është e vështirë? Nga unë Gizmo, mirë pafshim! Jam mirë! Tani të gjithë së bashku le të themi supervargun për sot. Vendose fatin tënd tek Zoti, ki besim tek ai dhe ai ka për të vepruar. Psalmi 37:5. Sa premtim i bukur dhe emocionues. Perëndia, të cilit ne i besojmë, është i mrekullueshëm. Mos harroni ta mësoni këtë varg përmendesh fëmijë. Është kaq i bukur dhe do t'ju shoqëroj në kohët që do të keni nevojë ta kujtoni atë. Gjithashtu, bëni një video duke e thënë vargun që mësuat dhe na e dërgoni atë me mesazh në Facebook, në mënyrë që Gizmo ta marrë dhe ta postoj në faqen tonë ku janë edhe shumë video të tjera nga ju. Ndërkohë, dua t'ju them një sekret të vogël. E kam parë së fund mirë robotin tonë të preferuar të laj duart shumë shpesh. Nga studimet e mia, përfundimi është se duhet të lajmë duart sa më shpesh, të mbajmë distancat e nevojshme, të bëjmë aerobinë mëngjes. Okej, Gizmo, deri tek mbajtja e distancave të nevojshme, ishte shumë në rregull me masat që duhet mbajmë për të mbrojtur veten dhe ata që kemi afër nga virusi që qarkullon. Kështu fëmijë, ju kujdesuni për veten tuaj dhe ata që keni afër. Hapi 1. Lagni duart me ujë. Hapi 2. Përdorni sapun dhe fërkojini mirë të dyja duart. Hapi 3. Shpëlajini duart me ujë të bollshëm. Hapi 4. Thajini mirë duart. Ruani një distancë prej 2 metrash me të tjerët.
kolituni ose të shtini në një shami ose në bryllin e krahut tuaj. Shmangni kontaktin me të tjerët, shmangni vendet me turma. Përshëndetje, është ndezur kjo gjëja? Hej, fëmi, a ju pëlqenë lojrat? A ju pëlqenë të krijoni personazhe? Po të zbuloni qyra të reja, ju pëlqenë? Po, apo jo? Atëherë faqa e re superlibri.tv do t'ju zbavis pa mas! Superlibri.tv, një mënyrë e re dhe argëtuese për të mësuar rreth Biblës. Kështu fëmi, ka ardhur fundi emisionit tonë për sot. Besoj që të gjithë ne mësuam gjëra të rëndësishme dhe njohëm akoma më tepër fakte interesante nga historitë e Biblës. Një pyetje tjetër që dua t'ju bëj është kjo. A ju është dashur ndonjëherë të dilnit kundër shokëve të klasës vetëm për të mbrojtur atë që është e drejtë? Ja, se çfarë kanë thënë moshatarët tuaj. Një rast kur ishim në shkollë, po duanim fizikulturë dhe një shok i klasës ka sulmuar një tjetrin dhe unë i kam dalë përpara dhe kam ndaluar që ta sulmonte atë. Një herë kishin shkruar një letër dhe kishin thënë, nuk kishin përdorur emër, por kishin thënë ajo është me sindromin Down. Dhe kjo që më duk shumë e pa drejtë, sepse të tërë jemi të njëjtë. U thashë mos e shkruanin fare, nuk i mbështeta. Ishte një shoqe që e kishte emrin Drisi dhe unë i ndava ungjillin e thash a do besosh te Jezusi dhe ajo tha po. Unë jam treguar i guximshëm kur shokët e mi kanë gënyer dhe unë duhet të thoja të vërtetën. Emisionin tonë për sot do ta mbyllim si gjithmonë duke kërcyer, kënduar dhe me një lutje. Perëndi i dashur, të lutem të na ndihmosh që sado të vështira të jenë rrethanat për rreth nesh, ne të bëjmë gjithmonë atë që është e pëlqyer në sytë të Tu. Në emrin e Jezusit. Amen. Faleminderit që keni qëndruar deri tani me ne. Ne shohim kaq shumë shoqërinë tuaj. Kërceni dhe këndoni sa më shumë. Shihemi në emisionin e radhës. Mirupafshim. Mirupafshim të gjithëve.